Për shëndetimik të kanale tim në YouTube, unë jam Albert Vaja. Sot të t'ju prezentoj DJI Mavic Air. Unë kam setin I cili vjen nga DJI, I cili është seti Fly More Combo. Në fakt është Fly More Combo Extra, I cili përfshihet në 4 bateri edhe disa aksesorë të cilë nuk gjenden në setin normal. Kompania DJI është kompania leader tashme në tregun e dronëve, e cila prodhon dronë mjaft të sofistikuar edhe inteligent. Atëherë filloj me hapjen e kutis, të shohim se çfarë përmban kutia brenda. Të gjithë ju që nuk jeni të abonuar në kanalin tim, ju ftoj të bëni subscribe në kanalin tim për të qenë të abetuar në çdo video që unë publikoj në kanalin tim në YouTube. Unë po hap për herë të parë dhe të shikojmë se çfarë ka brenda kutia. Atëherë kjo është kutia e DJI Mavic Air, të shohim se çfarë përbën brenda dhe si është ambalazhuar ajo. Pjesën e ajër për të mbrojtur dronin nga goditjet që mund të shkaktohen nga transporti. Dhe ja ku është DJI Mavic Air Fly More Combo. Ja ku kemi edhe aksesuarët. Çanta me rëndësh me disa aksesuarë duhet brenda. Tu kemi edhe Mavic Air. Tu kemi manualet. Valet e përdorimit me disa gjuhë të ndryshme, sigurisht këtu e mbrojtëse të helikave të cilat unë fëllëse nuk e përdor asë njëherë. DJI Care Refresh, kjo është për të jenë me mbrojtur me flikërimet që mund të bësh me dronin. Mund të registrohesh këtu dhe mesa di unë tek një pagesë diku tek $99 është një farë garancie, domethënë, të cilën mund të regjistrosh dronin edhe nga dëmtimet që mund të shkaktohen DJI përgjigjet për të gjithë dëmet që mund të shkaktohen dronit. Atëherë fillojmë me çfarë ka çanta brenda. Këtu fillojmë me remote control. Remote control është shumë e ngjashme me DJI Mavic Pro, por mungon ekrani, paneli digital. Tek remote control këtu kemi edhe komandat e dronit, të cilët më parë tek DJI Mavic Pro nuk ishin të çmontueshme, kurse këtu janë të çmontueshme, mund të vendosësh ku të heqësh edhe nuk dëmtohet. Këtu kemi helika, rezervë, 4 helika. Këtu kemi edhe konektorët që mund të lidhë remote controlli me telefonin. USB Type-C. Kemi edhe adapter për karikimin e telefonit, sepse ti vendosë tek bateria edhe ka një dalje USB ku mund të karikosh telefonin ose remote controllin. Edhe ka një USB për firmware të ndryshme.
bateri ekstra. Sërish bateri ekstra. Kabli karikim. Për karikimin e disa baterive njëkohësisht. Edhe karikusi. Karikusi I cili vjen edhe me 2 USB. Atëherë vazhdojmë me DJI Mavic Air. Këpër është DJI Mavic Air, është shumë I vogël, por duket solid. Një video tjetër do të bëjmë një krahasim të DJI Mavic Air me DJI Mavic Pro. Të nderuar miq, atëherë ky është DJI Mavic Air. Këto janë aksesorët, tre bateri, mbrojtjet e ligave, dy sete me heliga, remote control, karikusi për shtatësi baterive, I cili mund të vendosim 4 bateri një herë në karikim. Edhe çanta ku mund të vendosim DJI Mavic Air edhe disa aksesorë. Në një video tjetër do t'ju tregojmë se si mund të bëjmë firmware update të ndryshëm të dronit. Por do të bëjmë dhe krahasime të ndryshme me DJI Mavic Air dhe DJI Mavic Pro. Tek DJI Mavic Air shikojmë që kemi 2 sensorë për mbrojtje nga përplasjet para dhe 2 sensorë pas. Por kemi edhe sensorë poshtë, kemi një kamera të rinovuar nga DJI e cila është më e mbrojtur, më e futur brenda jo si e DJI Mavic Pro. Atëherë unë duhet të karikoj bateritë, do të bëj edhe update firmware. Më pas do të kemi edhe video tjera ku do të shikojmë edhe funksionet që kryen DJI Mavic Air, por do të bëjmë edhe krahasime të ndryshme me vëllain e tij paralel I cili është DJI Mavic Pro. Ky është DJI Mavic Pro. Ky është DJI Mavic Air. Siç mund ta shohim, krahasimi është I dukshëm. DJI Mavic Pro është më I madh. Ky është DJI Mavic Air. Pra, shikojnë e vetë pjesën e krahasimit. Më tepër shikohet tek pjesa e krahëve, të cilët janë shumë më të shkurtër tek DJI Mavic Air. DJI Mavic Pro I ka më të gjatë krahët dhe helikat I ka më të gjata. Pra, si mund të shikojmë krahasimin është I dukshëm. Së bashku do të kemi edhe takime të tjera ku do të prezantojmë edhe produkte të tjera nga kompania DJI, por do të kemi edhe video të tjera tutoriale nga DJI Mavic Air, ku do të zbulojmë gjithçka ofron ky dron, I cili në duke të këtë I vogël, por unë në vëndë të Ju përshëndes gjithë, ju oftoj të bëni subscribe në kanalin tim, që të jeni të updateuar në kanalin tim në YouTube, ku mund të shikoni edhe gjitha punimet që unë afroj aty. Ju përshëndes gjithëve, mirëpafshim.